Kur kjo konferenca që ka organizuar Lumiri është si një farloj atentati ndaj personalitetit po, trukotës. Po, kalëzëm për tas, për sot s'po du me thonë, po, jeni histori, do me thonë, jeni akteri krejtu një dëllive. Në dhe një vitet e në dheta, Blendi Ferziu, pozicioni ti, mediat e majta, po të djata, edhe pozicioni konkret ndaj Ibrahim Rullovës. Blendi ka, si të thonë, mes varsisht të kush ka qenë pushtet, ku kanë qenë djathit në pushtet, ka qenë me djathit... Po thë Blendi Ferziu ka qenë gazetar që ka shku mas pushtetit? Po ka shku, ka shku. Po? Naturisht, prandaj ka notua, dhe më thënë, aqë shumë, dhe ka bo parë, pikrisht, së më shme bo parë, të që aqë shumë në qëfë se së shkon mas pushtetit. Na, mu i me protiduaj, të shkon të rashigu prona në Tiranë, më të tash. Po, është e vërtet, që po më dhe edhe, po? është pjesë tjetër, po më dhe se ka një traditë familjare, dhe më thënë, po? Nuk është thjesht që po më dhe i ka rrjedh për i këtyrën e për proletariatet, por a i ka po parë për i gazetarisë. Blendi Ferziu edhe pozicionit ti për Ibrahim Rugovën, për asë sa ditë për 2019. është te përfyës, dhe më thonë, pikisht për ata, dhe më thonë, prandaj fakti që e Lumiri ka thirë Blendin edhe Edi Ramën të regon që a i ka dhe shmejtë për atë kohës, po du më analizu së të kohën e sot, po du jetë dëshmitar i zhalë, është folë shumë për këtë pjesë, po më interesonë pozicioni Blendit në atë kohë karshë Ibrahim Rugovës. Po di, pozicion më atë poshtër, më thonë, së mujë me imaginu, dhe më thonë, e Blendi pas taj, kur o parashit, ashtë më thashi, dhe më thonë, ka shvizu tani, u konë në anën e ashtë më thashit, por, naturisht, në Shqipëri, kretë Kosovartë i kanë këshurë këshu si primitiva, si katunarë, po mdoj, unë duhet të manë i shambull me motrën Ismail Kadares, se unë, kur kam qenë kërëdaktor të gazetë Albania, korektore e gjusore, më thonë e që i ka këshurë tekstet, ka qenë motra e Kadares, ka vdekë para, Ismail Kadares ka vdekë para disa viteve, në doket vjeta, par vjeta. Edhe në të kohën kur Ismail Kadares filloj me kritiku Rugovën, edhe me lavdrua Shumë Thaqin, ta që një në skenën politike, skenën mediale, po më dojë shumë gazetarës për përmeni me emra, bëshin hajgare me to edhe i thëjshin a Rugova e shumë i zgjur, ajo si e livdon të Hashim Thaqin, edhe këta të që u ma betin gati gatu e livdu këta Rugova në ajo Hashim Thaqin, dikur i thanë, po si duka Hashim Thaqin me zgjuar, se Ismailia, po. I kërë budala, tha si mund tjetë e katundari drenicës me zgjuar se Ismailia. Kjo pak a shumë përshkru në qëndrim përgjithë shumë ndaj klasës politikë të Kosovës në atë ku, pavërsisht se me kanë, edhe nëse njërën e kanë livdu, tjetërën e kanë qesh, në fakt të dytë i kanë konsideru të donohon si matullë, si primitiva. Edi Rama, du një shemë i Edi Ramës, ku e shumë president i poshtër, i cili nuk e e këshalin edhe kur hindet. E ne edhim se simbolika e prezidentit dhe qëtërik doktëri Ibrahim Rugova Shalës ka sem pikrisht të vrasja babës e zgjushit vetë, ka si një simbolik për teja soj të estetikës edhe të panis. So është i vërteta i shimë, cëllën e boni publike, qimë peka drejtimë nëse pozicionin e diramës ka shqit Ibrahim Rugovës? Edhe nga biseta që në zhvillu, edhe në kafeterine për lokale, ku kam pasë rrasin shumë me dëgju nga këto, Rugova nuk është që nuk ka pas të meta në udhëheqjen e tij politike, në administrimin, në do më thonë kanë ndjekë një strategjie cila ka qenë dobiprurëse për Kosovën, por në atë rrugë ka bërë plot gabime. Ka menaxhuar shumë kesh disa situata tjera, gjë që ka merituar kritika. Por, mënyrë nëse si, Edi Rama nuk është qasme me ato, se asë ka morveshe në ato farë, cëllat janë gabimit të Rugovës, sa qëka e në atë kohë, padi, e ka këshyër, e ka fyjë si personalitet, shale, që ko lidhe që avesht, tja, ajë nuk është maneken. Nëse manekenin, mund është me vlesu, ajë, po më doja, o vesh mirë, aso vesh kërën, në një stilista, dhe më thonë, ajë vlesuat për qëta. Po Rugova ka odheqë politik, edhe ajë është dashtë, dhe më thonë, vlesuat për politikin. Jo që shkallujtë nëse ti merësh me shollën e ti, këtë më thonë që ti vetëm për të regonë që atë përsën e urren. Se kjo rritje patologjike të majtë dhe për Ibrahim Rugovën? Shkak që ka qenë nacionalist.
Thonaj, pavarësisht gabimeve që ka bërë, domethënë tash na e kemi mitizuar se neve na vijnë me pas një bab të kombit edhe një lider historik i cili e ka përmbyllë një etapë me lirinë e pavarësinë e Kosovës e tjerë, duhet me ditë që si gjithë politikanë tjerë edhe e ka pas të metat edhe anët e veta pozitive. Por tash, kjo aja që unë e që i shqetësuese, është pse në Kosovë tani për së vdekuri të ndohet të se thom të zhbëhet Ibrahim Rugova. Kjo nuk është në dobit Kosovës.